Не ды. Për shëndetje edhe njëherë Besti, në këto momente situata duket se është tensionuar për tutje në Nazare, për shkak se banorët në një marshim që kanë bërë po hedhin pjesët anësore, trafik narset që ku do bëhet edhe punimet për Unazën e Madhe, i kanë rëzuar ato në tokë bashkë edhe me tabelat e sinjalistikën rrugore, po kështu është rëzuar e gjitha. Aktualisht banorët po vjojnë dhe marshojnë, po hedhin sinjalistikën në tokë, si dhe etazhe pak më parë pjesën e trafik darse që ishte vendosur aty ku do të kryeshen dhe punimet për Unazën e Madhe. Janë drejtuar një kantieri ndërtimi banorë dhe Unazë Re dhe në këto momente po vjojnë të aprishin atë. Ka rëzuar kantierin, ka murni rëthuës të këti kantieri banorë të Unazës së Re, shojmë dhe kësa ata kanë vëzuar pjesën që ndodhi tek rruga, ku në këto momente po vjojnë marshimi nga krahu tjetër për të rëzuar dhe pjesët tjera të këti kantieri ndërtimi që është vendosur këtu në këtë zonë që prej momente që ka dalë dhe projekti për Unazën e Madhe të Tiranës. Nuk ka pasur në asnjë moment pranim të forcave policore këtu në Unazën e Re gjatë gjithë protestës së ditës së sotme, ndërkohë që banorët, kryesisht fëmijë, por adoleshentë, por edhe persona të tjerë po vijojnë të rrëzojnë të gjithë rrëfimin e këtij kantieri. Janë 150-200 personat cilët kanë protestuar ditën e sotme dhe në këto momente janë familjet e vazhde pak më parë dhe adoleshentë të cilët po prishin rrëthimin e këti kantieri që ishte vendosur që në ditën e parë sa po doli projekti. Është vetëm një rrëthim, nuk ka dëmtime të tjera, ka edhe hedhje të kalcovave nga ana e banorëve, por në këto momente ata vijojnë të aprishin rrëthimin i cili ndodhe i këtu që prej disa ditësh sa po ka dalë edhe projekti Unazës së Madhe dhe nuk ka pranitë në një kabine apo personave të cilët e ruajnë atë. Një makinë policie që landohet aty pranë, por që nuk ka ndërhyrë, është për qartullimi rrugor dhe jo për pjesën ku po protestohet aktualisht. Me sy të lirë nuk arrit dalloj asnjë prani profesionit policisë, përveç se kësaj makine. Gjithsesi edhe nga pamjet do doja të fokusoheshim.